Studimet e fundit flasin për 57.000 fëmijë shqiptar që shfrytëzohen për punë. Ata janë të moshës nga 8 deri në 17 vjeç, ku 19% janë më pak se 14 vjeç dhe bëjnë punë të vështira si bujësi, ndërtim apo fabrika. Pikërisht për të eliminuar punën e fëmijëve, avokati i popullit në bashkëpunim me UNICEF në vendin tonë kanë organizuar një takim ku kanë folur për situatën problematike në Shqipëri dhe marrjen e masave për zbutjen e këtij fenomeni negativ. Avokati popullit i glitë të në fjallën e ti, ndërsa ka prenuar se një numëri madhi fëmive në vendin tonë shfrytëzojnë për punë, të kësoj se duhet hartuar plani komtar i eliminimit të punës së fëmive. Kjo alarmi ngritë nga najon u konfirmua së fundmi dhe nga studimi komtar mbi punën e fëmive në Shqipëri. Studimi cili vlerëson se 57.000 fëmi fëmi, ose 8.2% dhe fmive të moshës 5 dhe 17 vjeqë punojnë si dhe një studimi tjetër i po këti viti nga organizata e komeve të bashkuara, ku të regohet se 19% e të miturve të moshës 7-14 vjeqë në Shqipëri rezultojnë të punojnë madje dhe në punë shumë të vështira. Pjese e këti takimi për mbrojtje në të drejtave të fëmive ishte dhe kuretari i gjukatës e lartë Gjezair Zekanjori, i cili theksoj se rastet e fëmive në konflikt me ligjin kanë arritur në nivele alarmante ndaj dhe kërkohet një strategia fatgjat në këto drejtim në mënyrë që edhe vendi unë të arrit drejt standarteve të bëhes.